Freedom House, një organizat jo qeveritare ndërkomtare, ka rritur në përfundimin se demokracia në Shqipëri ka pasur regres gjatë vitit 2019, duke rën nga 68 pikë që kishtë në 2018-ën në 67 pikë në 2019-ën. Ndërko që si pas të dënave dhe kësaj organizate rezulton se në vitin 2017, demokracia në Shqipëri s'ka bërë progres, sepse zdo hapër para është shoqëruar me hapa mrapa. Për fundimi është i qartë, që nga 2017 për 2 vjetë, demokracia në Shqipëri ka pësuar regres. Në vitin 2020, duke se kjo rënim do të rezultoj më i konsiderueshëm. Si pas di Economist Intelligence unit, përsa i përket reguesit që përsakton nivelin e demokracis, Shqipëria klasifikohet si vënd me demokraci hibride. Një vënd me regjim hibrid përsaktohet një vënd që bën pjesë në grupin e vëndeve që ndodhen mes grupit të vendeve me regjim autoritar dhe grupit të vendeve me demokraci me defekte dërko që vendet e përëndimit bëjmë pjesë kryesisht në grupin e vendeve me demokraci të plot. Pra Shqipria, pas 30 vjetësh, ndodhet në grupin e tre të vendeve që lësilësohen me demokraci hibride, a fër vendeve me regjim autoritar. Vendet që bëjmë pjesë në grupin e regjimeve hibride, ku bëjmë pjesë edhe Shqipria, karakterizohen nga zgjedhjet kanë paregullësi thelbësore që shpesh i pengojnë ato të jenë të lira dhe të dreta. Presioni qeverisë në e partive opozitare dhe kundështarve politikë është i lartë dopsi serioze vijen re sa i përket kulturës politike, funksionimit të qeveris dhe pjesmjarjes politike të publikut. Korupcioni është i përhapur gjersish dhe sundimi i ligjit është i dobet, shoqëria civile është e dobet, në mënyrë tipike ka kërcenime dhe presionet në gazetarve, dërko që gjysori nuk është i pavarur. Në dokumentin e vitin 2020 të The Economist Intelligence Unit, ku jepen të dhëna për nivelin e demokracis në vitin 2019, Shqipëria ka mundur të grumbulloj 5.89 pik nga 10 mundshme duke u renditur në vendin e 79 dhe pasur kështu një rënje me tre vende nga rezultati saj në vitin 2018. Ky konsiderohet e rezultati me ullët që nga viti 2014, prej nga vërhet një rënimi vazhdueshëm i nivelit të demokracis që nga ardhja e parti socialiste në pushtet. Përfundimi është evident, Shqipëria që nga ardhja e rilindjes në pushtet, jo vetëm s'ka mundur të zhvendos prej 7 vjetës qeverisje Shqipërin nga grupi i vendeve me demokraci hibride, por demokracia në Shqipëri është rënuar, duke bërë që vendit të rëshqas drejt grupit të vendeve autoritare, dhe nëse kjo dukuri zdo të mund të frenohet, gjë që duket e mund shme e vetën për mes gjedjeve të parakoshme, me shumë gjasa vitin e ardshëm, Shqipëria do të bëjë pjesë në grupin e vendeve me regjim autoritar, ku bëjmë pjesë, Kuba, Gjibuti, Bielorusia, Irani, Sudani e të tjerë.